Përshëndetje të ndërruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në radio-televizionin e Kosovës. Presidenti i Bullgarisë Rumen Radev gjatë vizitës zyrtare në Kosovë prit në takim nga presidenti Avjosa Osmani e kryeministri Albin Kurti. Pas takimit me homologën kosovare, Radev deklaroi se shteti i tij vazhdimisht jep mbështetje shtet ndërtimit të Kosovës. Presidenti Osmani a bërë me dije presidentit bullgar se për Kosovën është i rëndësishëm antarësimin e NATO dhe heqja e masave nga BE-a. Ndërkaq kryeministri Kurti theksoi se këto dy vende kanë një histori të përbashkët në Ballkan dhe një të ardhme të përbashkët në Bashkimin Evropian. Për dialogun dhe normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë u deklarua dhe kryeministri Albin Kurti, ai ofroi mundësinë që vitin e ardhshëm të shkruajë një draft modern evropian të statutit të asociacionit. Këtë përndodhi në 7 pika. Qëndrimi i tij pason deklarimin e emisarit evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, i cili tha se asociacioni është i Kosovës dhe propozimi për draft statut duhet të bëhet nga vetë Kosova. Në kryetarja e PDK-së Vlora Qitaku i reagoi kryeministrit Albin Kurti pas publikimit të 7 pikave përmes të cilave synon normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Qitaku tha se kjo mënyrë hartimit të kushteve të cilat s'po merren parasysh nga ndërmjetësit e bën Kurtin jo serioz, derisa shtoi se ai është vonuar dhe se për këtë qytetarët e Kosovës po i vuajnë pasojat. Edhe kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku reagoi pas publikimit të 7 pikave nga kryeministri Kurti. Sipas Abdigjikut, Kurti pasi pranoi autonominë serbove në Kosovë, ulur në karrigën e kryeministrit, del me propozim që tani Kosova ta shkruaj vet statutin e asociacionit. Abdigjiku tha se qëndrimi i Kurtit për të shkruar draftin e asociacionit vitin e ardhshëm është shumë i vonuar dhe se kjo vonesë është e kushtueshme. Gjykata kushtetuese u dha dritën e gjelbër shumicës amandamenteve të propozuara kushtetuese për procesin e vettingut. Sipas njoftimit të gjykatës, stringa 4 amandamente nuk paksojnë të drejtat dhe liritë themelore të garantuara me kushtetutën e Kosovës. Për vendimin reagoi ministri e drejtësisë Albulena Haxhiu duke thënë se ndonë se për më shumë se 9 muaj vonesë, gjykata konfirmoi çfarë është përcaktuar për këtë proces jetik për shtetin e së drejtës. Ajo tha se ka shumë punë përpara. Në gjykatën kushtetuese mbërriti edhe një ankesë të premtën e kaluar deputetët e shumicës në kuvendin e Kosovës e miratuan në lexim të dytë projekt ligjin për fondin sovran, ndërsa LDK-ja dërgoi në gjykatën kushtetuese këtë ligj një ditë më parë. Dorëzimin e bën deputeti Besian Mustafa dhe antari kryesisë së kësaj partie Berat Rukiqi. Ata thanë se presin vendim në kohë reale, ndërsa e konsiderojnë të papranueshëm. Sindikata e re e Korporatës Energjetike të Kosovës ka protestuar sërish para zyrave të Kekut, por kësaj radhe protesta vjen pas dështimit të marrëveshjes për ngritjen e pagave për punëtorët. Kërkesat e protestuesve të Kekut i mbështetën edhe kryetari i BSPK-s Adhe Hykolli dhe sindikata e administratës. Protesta për rritje të pagave gjatë ditës janë zhvilluar edhe nga punëtorët teknik para rektoratit të Universitetit të Prishtinës. Të ndëruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.